Ky tregim popullor mbështetet nga Po, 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 qaty, qaty edhe pak ma poshtë, edhe pak, në t'shmajt o ti njeri, në t'shmajt, në t'shmajt, qaty, qaty, qaty. Kadale bre grua se thojt të m'ranë për tokë, Allah hile të kru edhe mu e më sakatoj. Thojt t'ranë për tokë, e ty be, ku po të kruj unë e ty, vallahi bukur lezet pe të vjen. Ha! O, s'e di çka na gjet bre, a kush na e pruni, se kurrë zhugë në shpi s'kemi pas. S'kemi pas kurrë, qika Samis, ty be kom mi dit në farë shpije u kona, ja u rrit edhe këtu hin e dil, mace kuc pe vin, veç për na rrasën, shkllup në shpi. Po jo bre, ajo qika Samis, ajo vetë s'po kruhet hiq. Jo, a? Po neve s'e di çka na gjet se kurrë s'kemi pas pasha zotin po m'doket me qat viron bojleri s'po dim qysh po lahmi. Du m'ja kthy me pocerk me la si këtyne here. Se sa here jemi la me pocerk përpara kurrë zhugë s'kemi pas. Jo ti o njeri, çfarë nuse ju kisha marrë djemve, jo, jo zhugë, po zhabell me pas. Nusja duhet me kone paq, e zoja me majt paqllëk, e jo Mm, po ti san s'peshishe. Jo bre grue pasha zotin, gjithë ata thmi i kanë rrit e i kanë pas kurrë zhugë s'ka pas. Qato tesha të reja s'ka pas një me, po qato që i kanë pas të lame të pastra i kanë pas e zhugë s'u ka ra kurrë. I njëti njeri, unë ato çfarë shtrika janë, po ty be ti mi pa kurrë jo. Eh. Po bre grua ti po i di senet vëllai, se s'e di qa po. E s'e di, po ti njeri, atë çomi t'la me faks, se thojnë faksi e hek, atë qomë. Qomi. Hajde, hajde ti pari, hajde. Oj grue, që bre krujën pak se beli vallha, sot mbron që ta gishtat, grusht s'po mujmë i po. Vallahi, ja s'peshe që të caprosha, gishtat e mi s'pe di që i kam, e po të kruj ty, kruje vetë dur t'i ki. E, bre beli vallha, po e flliqt të shkon kjo farë, shuke. Vakia e zotit qështu mos me të lonë ven kun pa u krue, po s'um ka kurrë. Krunu, krunu, veç lemni të qetë se jem tu lexu diçka ka ka shumë interesant qëtu. Kap më të heqë atë libër. Hiqe se po të vjen najkush po të shen pikë ditës me libër në dorë. Mos i zdërohet aja shkejka e Valdetit thot e kam pa babën tem tu lexu libra ja ka nis edhe këta. Mos qon zoti me të pa libër dorë dikush në pikë ditës. Po e kap veç kur të rrohet edhe hin dikun në sobë mshelesh e jo me na bo hor me libër në dorë këtë vakt. Kur u kon vakti ty be s'i ke prek. Po çka ki oj nonë? Librat nuk janë veç për babën e Valbonës. Edhe ka ka shumë e mirë, ma ka pru Valbona, hallall i koft, po knaqsha tu lexu. Që ashtu djali jem. Krejt tjerat i kanë rrafshit, veç librat na kanë met me i kap. Valla jeni bo krejt budall bre zoti hajr e boft. Posh një zot, a bon me di diçka. Çka u bo bre, po thot aj, po thot kë. Me jetu jetën e ju bre, po mos më merr, po thot aj, po thot kë, se nuk... Në Gjermoni, dy vjet e ki derën derë, edhe nuk e shes merret kërkush, as më tha, as si thash, as merret me ato, as me këto, merrni bre bo me jetën e ju, mos u merrni me mu t'hallkut. Po, bre bir, po, po, Gjermani, mujt me nimu t'nimon, po s'mujti e len krejt edhe s'merret me ty. E te na rrinë njerëz të natën qut me kqyr, çka me mujt me t'bo dëm nesër. E ti, Gjermani, Gjermani, haj se me kon mirë edhe na ishëm sikur ata. Po, në Kosovë je bir, Kosovë je. Duhet me ja nis bre me ndryshu, se veç vetës do me bani. Qa po thot aj, qa po thot kë, veç vetën po dëmtoni, oj nonë. Kush? Po mos thash, Sania, që ti e ke pru zhugën prej Gjermanisë që? Ja një mërën e filin asojna? Një me, mos a bre që kjo zhugë e Gjermanve? Beli vallha vaki s'ka bon që shtu me rotë copë të krue njëri. Shuj bre njëri, alla ile se po të nin kush. Mazi thojnë, qatë pru një djali pi Gjermanisë zhugën. Më kone Gjermanve bo, më kesh ra mu mas pari, po që mu s'më ka ra, ju ka ra juve. Edhe nuk është kjo zhugë e Gjermanve, po është zhugë e juvja tipik e pa shpirt. Edhe lanu ma shpesh o vlo, Nuk ka nevojë njeri mu la rrallë, kur të lahesh ma shpesh, pastrohesh ma mirë, nuk bjen zhuga hiq. Nime, na s'po dishëm mu la, a? Që pasha zotin kur t'hi mu la, tri herë faks e dy herë shampon qes, që trupi all bre all, pro shumë bohet, të u fërku sa moj. E ti po më kallzon që mu la. He more djali jem, që 60 vjet na lohmi qështu e kur zhugë ros na ko. Nuk është puna e lohmjes. Se ty be boll shpesh lohmi edhe na. Me të thonë drejten, të honë e tejte, mos muj shumë ma shpesh, që të dy ditë kur s'na ikin. Hella shpesh po lojsh që bob, të honë e tejte, dy herë një javë. Njeri do të më lo për ditë o bob, qysh dy herë një javë. Një me more djali jem se vallaj më ka ardhë keq edhe me thonë. Prej që e ardhë një javë dish shampuni s'po na bën, për para një muj, një shpirob me ta i na la. Qa je ka bën me gjithë ata shampon, ty besim të të marrë vesh. Po është zotin, a ti po lojshe për ditë. Persho banjën plot ovull. Sa herë quhën e qeli derën hi, plot të mush mjegull banjo. Bajsha men, ka ka unë hi mjegulla këtu more. O, djali jem, nuk ban më lo për ditë se të hallohet lëkura. Me. Ma mirë në të të hallohet lëkura, bo, se më ja hek copi lëkurës tash të e kru ato pi zhugës. E, subhanallah me këta të ditës. Quhen gjithë e botë që te s'po ta ngjesëm Allahile. E ma zi s'di qa të bëj. Pa qa kanë këta të kru, qyre nona të kru, qyre baba të kru, qyrja dur të krit. Po kruhem vlla jem se jem mësu mu la dy herë një javë. E do të më la për dit, e jo me tra zhuga kështu m'ja hik cop vetit. Ju ka ra zhuga, po hajte të mësaj këtu me lexu edhe. Po edhe unë lona ka dy herë. Qysh bre ka dy herë? Jo me bozën pi zotit ki më la për dit bashkë. Hajde ti mos tanin. Jo me tra zhuga sikur këtyne. Jo, i grua, jo, këtyne të rive s'po jo rajke. Po neve pleqve kish njet me na qitë fare, po më duket. O posh një zot mos ishte një dru ma që ati thi kafte u rrit. Kuku, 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 si po nxehet trupi. Cup, dojna me ra, trupi varë po të bohet. Mos gabo mi shti dru ma. Qysh bre, veç një pleqve në ra kjo viron e zhuge. Shyqyr, këtyne të rive s'ju ka ra kjo thi zhuge. Dëgjysh si me nati bre na i boni? Ai bob, puna e zotit a kja. Po pasha zotin kja ish ngjitëse. Tanve ka më në ra, hiq marak mos u bë. Po kom qef me mra dhe mu që ke me pika si gjyshe e babgjyshe. Po çka ish ata që pe lyni dorën? O, ata është ilaçe që ka jeme për zhugë. Ai mos me konë që ata mu ly ka një truh veç met, met lanë. Qysh mund po flenë gjithë natën shluta në dhe në tha? Po ty bë ti njeri ma mirë me njert, se kur po të rrok e krumja met po t'i qet. E di qysh po m'doket kur po të vjen ma fllad, ma pak po kruhesh. Por që ata jam të thonë mos e moshni këtë thit koftorri se met po dojnë më na lënë. O çka eme? Mos keni pas ju atje te, te dajtë e juv, qështu nej zhuga, mos janë kru nej kush atje? Jo ty be gjyshe, te dajtë kurrë s'kom pa qështu. Po çfarë zhuga i nonë? Po fegja gjithë e pashtu konë. Po gjithë era miski ka ardhë. E, fegjë, e fegjë. E pusit martë, era miski ka ardhë. Qa po do me thonë me këto? Që kishe une, s'jam e pashta, që pasha një zot në kitë katun kun ma e pashtë se une s'ka pos. Unë të pijat mijat, bukën ke mujtë me ngjy. Ti po më kallzon figja e pashtë. Kru e gru që aty, e shuj, mos e fajso dy enë tash. Na ka ra, na men edhe kjo një java dhe dita, e marrë do ujtë pleshtav dikun e lyhmi, edhe na men. Veç që ata e hjek këtë virone. Po i beli vallha be ti njeri, kjo dikah na ra, dikush na i pruni se sa punë. Kjo që se s'të bjen zhuga që ashtu veç hajt. Ty betët në ashtë atë remzis na i prunën dika. Kuku, a një javë kini mu kru qështu a? Po qika jem, sot ju kruhet qare pa u kru s'kanë. S'ki çka i bën. O bab, a shkojmë i marrëm na dokumentat te shkolla jem atje, e regjistrona këto te shkolla juv ma ngat, se unë du me shku n'shkollë, edhe nana gjithë na ka bërtit mos me nalë shkollën. O çika jem, ti i ke go nonës, se edhe e ka mësu mirë. Hajt se i morëm dokumentat, flas une me drejtorin e shkon në shkollë ty. Bile bile shkon me Valbonën në shkollë. Po, po, me Valbonën shkon kjo. Ku shkon me Valbonën kjo? A e Valbonja edhe nën muj e gjon beben një vjetë të naja ku me ditë sa nuk shkon në punë. Ty be për mune të ale punën krejt se shtek që ja vrriti thmije nën e jo. Ja këqyr, ja këqyr, një pa me sa çka ta folë Zoti. A pe sheh këtë çikën, ma shumë se sa min pe dujna. E për kun edhe Zonë s'ka me të një bile. Po i vëllaj një mit temin, as një thmi mos ta bojnë. Se që po kujton ti? Pi maj unë e dur në mënela te i des. Po shuj, more një me ju s'ka kënin veti. Valdet. Valdet. O Valdet, a je flejta? Çu bre. Qa ki me gruja? Qa ki çdo minuta Valdet, Valdet? Qa ki, a po don ujë? Jo, po du qërshia. Çu bemi do qërshia se plasa me hongër pak. O posh një zot. A je në vete? Ku ka marrë në këtë vakt qërshia gruja jem? A pëcen? Ndihmën i oj gruja jem. Po beba, po don qërshia o Valdet. Po kjo gruja jem nuk e din a jem vera ndihmën. O djalë jem. N'arbaje jem djalë jem. Nuk ka qërshia tasht. Ndesh rasej edhe dardha. Kena shti turshi. Qërshia nuk ka dimnit. Me po ti farë fërflozë është jashtë. Mërdhihesh. E po lyp qërshia në këtë Po vakt. nuk merr vesh ky kështu nuk nin. Një me, nuk nin. E qërshia po dhe me lyp gjysa e natës. Nuk ka qërshia, bro, kallzoj. Ani, ani. Te s'po na do neve. A s'po na rrin gati, ti dush me konë me neve në kohë të vështira, jo më na kthy shpinën kështu. Baba i kështu zëmë. Oj gruja jem, me juve jam, po nuk kam ku i marr qërshijat. A pe sheh, gjysa e natës. S'kom ku i marrë more. Po beba po don qërshia, Valdet. Bebës, bebës ku t'ja llapangjeshi ka flejt tënë ditën tash në gjysë natës, këtu bjerëm qërshia, bjerëm këtu, nuk ka qërshia, rasoj ndesht, i bi sa dush, s'ka qërshia tash. More qërshia, po do nuk po don rasoj, apo merr vesh ti? Qërshia, unë mujshi me gjetë Allah hile që mi bjen edhe mu do, po ky nime nuk po marr ka vesh, pisi vëcër. Hej, mos i thuj ashtu bebës se krejt nin. Ah, sheti, a nin tash as nin, jenë të më qetë. Djalem, ka pe rrasja gjumë, o evlado, a pe sheh gjysa e natës, ti po më lyp qërshia, ka me më rrasja gjumë, Allah hile. Shi. Ku kurona em kush ka mu bo bo? Ku ku për mu? Qërshia po du? Po vërtet. Qërshia po du vërtet. Verimi. Pas në harru me fshi grimin. Të vetë morana. Shish me qotë është këto. Ashat. Hmm. Shumë re! Hmm. Ka ku pa shu? Qa po bo, po buka? Shumë more, ka ka pa trollan, more pa çfarë buke, more. Kana me shku me kru më të në modhe. Po ti më në quva me kru as njëcë kam, ta kru më bo, po kush dojnë, se gjithë natën s'u kom fjetë, sytë s'u pi qeli. Pa ma more se zhena ju ka i ra kripse. Kush? Kripse dhe ju ka ra zhena. Qa është ma i kripse? Qa i ka full aty në zhugë i ka ra? Pa shumë se kena me shku me luj me atë pikat, shishkë e thonë, to më le bordha shapa dhe i dhe shka më bo se indione. Po, ku ku është atë? Të kallzu diçka. Shka? E kom po nonën në onër. E kish vesh një fistan të bardhë. E po tut në shatë, ku ku për neve po des nona. Se kanë thonë kur e sheh dikën me fistan të bardhë, a me dymija të bardha, ja smuhet, ja des. Trollan, asht ata mi ke vesh të mu dhimja të bardha, që jone me dejk, tani me mi marrë parë ata, ha moment rëmë kemi marrë. O, ku për mu, qysh mi kallzu që s'po merr vesh sen. O, onër, se mi vesh për një me mirë është, po me po, onër, tu e vesh dikën me fistan të bardhë, që kom po në nonën, smuhet, a des, diçka e keqe ndodhë. Pa jo, bra, mas fal pa lidhja, Se veç ju ka ro grip, sa pe den, edhe ko vak me dejk, mas pari ko me dejk, a ka gips, a shish po fët kjo më të modhe, tani ko me dejk kjo më të modhe, tani ko me dejk kjo gipsi numër 2, tani ko me dejk kjo ninja sani, tani më të jo të ko vakt. Allah hile shuj shac. Ku e din ti kush des i pari kush i dyti? Jo ka njëherë mirë e ki, se me këqyrë me ren qashtu, po ka njëherë des dhe pi funit, pa ren. Nuk e di isha po thu pi funi pi fillimi pa nejse fat ja. Ne me, Ata janë të bo bejb, na kur kana me bo? Kur ka thonë Zoti shac, pa thonë Zoti s'bohet kjo punë. Pë, pa e trollaf më rëtë. Kërkush nuk e ka thonë atyne me bo. Ka ka zo Valbëna, vetë e kanë bo ata. O shac, më të të kanë thonë ta bojna një bebë, na dy pi bojna, minoti tyne. Edhe gëzohet nona, kë thot, rija jem, thot, pi bon dy. A ti qysh gëzohet? Po më ra, e ke po atëherë, veç që nuk u kom për i mesh i kena kujtu që ashtu, që shi pa të mbo ftyrat, e u sharë që në bërtet që në ata, e ti pe ba da, bana mas pare një tani bujna dhe. Jo, jo, tash nuk, nuk i bojnë ftyrat, se tash i vjen noti po i në që ata po bojnë bebë, tash i gëzohen. Po thirrëm, se po flejnë edhe pak, kur bëhet buka thirrëm. Ko, ko, më rëtë me atë vesh të buka. A që po flejnë pak, se s'kom fjetë gjatë natën. Flaj, flaj. Ko, ko. Pa flaj, pa hobër. Që shtë bëhet bëj, ba, të flaj të të hongër bëj, bravo. Pa i trolla. Ma t'ja thuj krejt, ma t'ja thuj, ko, ko. Bo, pështille për bo më një se tyben po muj as me pështjell për kësaj vjeron me zhuge. O tybe, s'muj as une, as njetë se kom se maru me këtë vjeron e zhuge. Edhe kur bre s'kemi posa kush na e pruni, as di çka u bo me neve. Shko bre grue te te kush i kallamuj të binaj do buq, as që ka shpinën kur qysën për kruj. Që ti djali jam api dëqta? Meret një manë. Farë qetke. Gajret, gajret. Ju tjetër gajle s'keni, veç keni mu kru. Qa me bohune që du të më que me bo punë të krejt, e me gatu, qa jo se ju veç mu kru kallaj e keni. Mere qëto për marak për të krujka. Mere, mere. Po bëj që mësojnë. Ama, ama, ama. Uh, uh, uh. Uh, a ga qemë, që të shmajten. Oh, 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 oh. oh edhe pak edhe pak. Po të bëvër të edhe tyje që na tranoj. Gajret, oj në më e modhe, gajret. Qu ti shko, bënë drekën se marume dhe uni Allah hile të kërkue. E mos na bën zhurëm këtu ne pleqve. Zhavelli i raft kush na ngjiti. Allah e bom, unë do të me rati zhere me bletë ujtë pleshtave me i ly. Por dy ditë dënë me durë ta hekë. Vallahi, shko ma shpejt, shko ma shpejt, që që se në marum. Ujë e sapun, ujë e sapun tri herë në ditë, po lirin e kemi e, e qesim. Sapuni edhe ma zi. Ja, jo edhe unë e qashtu kum ni që edhe ma zi mu la me sapun. E jo ne të shkon, ne të shkon ne ta blin që ta ujë të pleshtave masi po thot na hjeket. Po ti një me, Çka prit që deri që tash? O ty be që tash më ronë men kur e por nënë e modhe të ukru se pas ka sa ka të krejto. Marufa që, që. Duhet varë në më bon krejt. Vallaj pi zorit po kishi. Se s'jam të kish me ty, po pi zorit jam të kish. Tana që to vjet i bona, kur zhug s'kom pas. Vallaj. Juve jo zhuga zhavellim ju ra. Pse neve më na ra zhavelli? Jo zhuga i bjen edhe pi paqllykit, a ka gjenë. Pizo unë tybe, lana dy herë në ditë, po bjen, bjen. Na ka prune i kushishme. Ja, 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 Po, po, se kjo, në gjitë se është kjo virone, në gjitë se po në gjitë ke një me pas, krej shpia... Zinxhir. Qoj, se po... Edhe për të lodhë. Oh, bre. Oh, hajde, inshallah. Ja, vallaj, unë e u qova, për shkoj në bëj dhe buka diçka se jo po më keshka. Kesh ti kesh. Lagi do kërpa të lakta, ti pështellim durët, jo. mes na vladiten pak. Jo, jo, s'bën ashtu dhe ma zi. Po, po, dhe ma zi, dhe ma zi, u myta të kuti po, për vetë. Po, myta, myta, unë e qësaj dhe durët varë, mo kam bërë. Me i morë be grua e këtë të isha me nrua me shti me i përvlu. E nashta lohë me mirë mos po na hiqet. Jo, ti djalë jam. Zhuga është në trup, nuk është në tesha. Tesha do të me i përvlu masit na men zhuga. Qu, qu, ti më sprit ja që i djel. Shko mere që po thue nashta helbet na ma shpejt, edhe ti hajt. Krye më grue vetë që tu komunësh. Mos jo ti një. E, edhe unë s'po më për vete edhe ti. Veç duhet ata me të hollu me ujë, sa të rrezikshëm ka thonë. Qysh thuhen qashtu, vete doktorin a dikon a... E mu ly pej ma e gishta e ma e kreje. Që atëherë nashta në hjek. Djalë jem, një rrugë e dy punë. Edhe për zhugë, nashta hylbete mos na hin edhe naj sen n'kry. Baj morrave. Ata edhe morrat i hjek? Po, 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 po. Bashkë me pleshta? Dorëzohet. Pleshtat i kanë hajvant. Na, morra. Ty be të të nashtë nohër që atje i morrat e pleshtat. Po që kjo? Ka të ronë men që kjo e morrave se? Jo, po, bari i pleshtave është bar i morrave. Dorëzohet me ujë se të myt. E, edhe lyhem, edhe majmë kry, edhe hekim krejt dybe të këqijat i qesim. Po më duket e pas një pas ju që pe dishe këtë farë punë. Jo, dim, të në herë, i kemi ly flokët bistek të në here me në rrit. Na ka ona jonë, edhe me gaz besoj kena. Me gaz, po valla se me ujë të pleshtave, veç kush ka pas morra Ja, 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 ti ka rrit, ti ka vizllu si pendla shotonit. Bo këta zhgunat edhe ma zi të shtinë më krue. Heqin rrej vesh të patolle rrej vesh done. Pasha zotin se di ju myta kështu me ta edhe heq s'po muj me hjekt krunën. S'di që, pa të hova, jo, ai me tu. Një maj vetit, një maj vetit. Qyre kjo, qyre kjo që është e kru në burë në veti, kur ty be nuk e kru. Që, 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 kë mu, unë këto. Ja ti be kjo s'të prej këtu të që janë me këmë kohë. Eh, për veti e ko. Uh, uh, More me bo më na ardhë nej kush nej musafir. Hor kena mu bo. Veç mos e bëni të madhe, pak. Po mos e ba të madhe, ti s'më pe hjek me durt pej trupit, qysh mos e ba të madhe? Kur të kap kroma ty be del jashtë. Edhe që, kërkush jashtë hin mrena. Hajde, dorën. Po ty be kush t'vjen ka me morë zhugën e bojt me shnet se kjo ngjitet veç në dorë më dorë me fol. Edhe ti be pa jo ngjita ka gjemë. Edhe dove së kom lonë. Ama kanë pru mu, pa ju ngjitë së lesh. Ja. E pse, kush na i pas ka pru? Nuk e di. E qysh masi nuk pe din, po thu pe jav n'gjes edhe aty një? Kush vjen? Bravo, bok. O ti mirë. A ka mbjet pak. Oh, i pikoj bërnuse. Jo, me pe zhugës u dej kërkosh më së tët. E që kruje. O, hiqet, hiqet. Në një gishta thuhet të lëkura të më mro. A Gjithë ka, valla. A dura. A që konë shpinë së më për mri. E, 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 e. Hajde sholla. Hiqet e më hiqet e një javë ditë ma shumë, nuk s'kotë. Edhe që ati lashë që të blish. Ua, drejtor! O, të mot besnik. A je gjallë? O, vëllohet gjallë, qështu? A je lodha qyshia? Tana po borën ka pak. Qa i ke punë të qysh je? Mirë be gjallë, drejtor, si. A jeni mirë? A je lodhë? Po ti verashëm. Qysh po kaloni? Po mirë, mirë. Qa po bëni? O, vëllohet që të shkolla që atë naltë. E u kry mësimi, thash, hajt, vi pak, se ju mësuve, di qysh. Në ordë. Pa orë, me kështu këtë vend, di qysh, nuk më me shku atje në Prishtinë. Shi. E ke po si rutinë për përditshme kështu? A. Po po keni ftafta dimën a? Po ty be, atje në sheher pak ma mire, këtu dimën edhe këtu e ko jeshine vetë. Jo, jeni bo gati që ajo, keni bo në drua në i. Po, mërë kena bo dru të kejtë, po... Po, mos vetë që bo më neve, drejtor. Pse, qka është besnik? Po, e valloj, drejtor, pe që mordë, halo as një herë mirë, diçka nuk njeva. Sot që ato në shpe, bile bona nervoz, ka gja shumë. Ja nesër mu krue me, ju, ju kish ro zhuga, drejtor. Që që zhuga? Po, valloj, Bile rroka me babën që ato me nonën pak. Tha jo, tha, na lami, tha dy herë n'javë. Qysh mërë, thash dy herë n'javë, njeri do të më la për dit. E, marum vëllai drejtor, me mujtë me gjetë naj farë ilaçi, a naj sen, mos den të rasisht. He mërë besnik këshure, në këtë kohë, veç zhuga shumë pak vena bjen. Po mu po m'vjen çudi se me këta, e kam li me bojlere, me tona ti po thue. Më pastru është rrallë, nuk e di pse, po i lo qko. Po nashta edhe këta e din se gjithë e kanë përdorë edhe këtu njerë e kanë përdorë një farë, është si lloj etioli ose qashtu diçka, këta i kanë thonë si ujë pleshtave, qashtu diçka e marrin e përzin me do ujë bo si tomël me ly me ta, është shumë i mirë, ka efekt. Po tomël kena, tomël kena bolla drejtar, tomël të lave. Nuk o tomël, ah. do këtë qashtu si tomël, e ta blehet atë, po këta e din, bo baki veç e kanë ble, po s'kanë kallzu ty, ose mos e pashin ble, kallzojo. Po mu, mu ly me ta, ai ka pak i djek, po ti mos i kallzo. Se me, kur ta lin trupit me ta i sakaton se Që në për shkolla ka here kur shkojshmi i kontrollojshmi edhe fëmijën, a dini ja pajshmi zhugën i kina marrë me, me vete e majshmi na qashtu. E ja lyshmi trupin ding ding ding, por dy ditë ja hiqshmi aty. A vetëm ajo po, ndoshta edhe dinë ata vetë veç. Diçish po me çudi be kur the. A keni pasur në shkolla jo këtë zhugën drejtara? Jo, tash jo, jo, ma kon ma herët, ma herët, shumë ma herët, ma herët, po tash jo, se tash pastrohen ma shpesh, Nuk Tash mos e keni pasur që tash na ka pru Valbona në shpi? Jo, në më që ma përmene. Bele berit të kosh mirë, mi dhonë pushimën e një javë dita, 10 dita, sot ke nevojë Valbonës se, që, mos i ka ro krejtve, ajo ajo për hapën të Jo, mu s'm ka ro. Aty në po. Ti s'ka ro se ti ke ujë Gjermonit. Ja, unë drejtar pastrona çdo ditë, për që ata s'm ka ro. Ai baba jam a bëjke që 60 vjetë e kena gjithmonë na lo dy herë n'javë. O, bo, dhe një jetë mu pastru për ditë. Po qëre, pastërtia kanë thonë në gjysa është netës. Unë këta atë gjithë e di si njerëz pashtë, po ku më di, që ka ndodhë? Në s'po më mërmenja që është për ata, po ku më di? Po të komi mi thonë Valbonës, vallohe një dhe ditë tonë e pushim të mira, se aty kem të mi në zonsa të lefare, E kjo ngjitëse, me bo me jam ngjitë aty po në me bohet nomi zi. Po në më që më kallzue. Po ti shko sa si ka përhop, po krejtve, më është mja bleja, nështë edhe kam bleja, që ata farë ujë pleshta që po thëm, edhe e ka përseni sa më shpejt. Ku ko me bleja se drejtor t'ja gjoj se vallahi mi po qysh po kruhen gjënat vjen. Po e kom Prishtinë në banatore ku dush e blenë. Veç i kallzo për çka, marrë mos të vjen, se dikun e vjen marrë edhe me lyp, veç e tha da si do kësi, po e lyp, se kështu, nuk o marrë ajo, e lyp. Vallahi ma marrë se që ka ro zhuga s'ka ku shkon, edhe me shku me lyp ilaçin marrë s'është. Jo, nuk është marrë. Hani drejtor, faleminderit. Jemi që të posë s'kom po mo të pe qopë Gjermanie, kem nevojë me nejt na me bolla me të vetë, qysh është atje, qysh është puna këtu e... I kam edhe unë do muhabete me ty, po hala s'na ro me nejt e Shimi kësë E vazhdim atë muhabete, po qatë punë jem këtu? Faleminderit, drejtore, vje mirë që të poshë. Hajde, po të mirë poshë. Hajde, mirë poshë, drejtore. Jo, se të mirë, pas ke pështu. Ja, mirë jam unë, drejtore, hajde, faleminderit. Hajde, po të mirë poshë. Hajde, to, njej. Hajde. E zhugë. Vëllohet qka s'nin të ta. Në këtë vakt, e zhuga. Pa i ty be nera një një ditë s'ku me ora s'këto se ku me di kjo s'mund gjithë se ma gjithë por ik ma mirë. Një një obelit.